Të nderuar teleshikuesi, jemi lidhur direkt me sallën e kuvendit popullor. Edhe në seancën e kaluar dhe në këtë seancë, parlamentarët tanë po merren me shqyrtimin e projekt ligjit për shërbimin dhe inspektoriatin veterinar. Duhet theksuar se ky projekt ligj ka nisur të diskutohet që 3 javë më parë, por është në prerë. Kjo për arsyen e thjeshtë se parlamentarët e Krau të Majt, grupi pra parlamentar i Krau të Majt, ka refuzuar të shtrohet për diskutim 6 herë me radhë njëri nga projekt ligjet më të rëndësishëm të shtetit të ri demokratik, ligji për pronën. Si që shikoni dhe vetë, diskutimet bashdojnë. Qetësi, qetësi! Qetësi! Jo lutem, jo lutem, të trinë deputet, jo lutem, bani qetësi! Nuk është për të qetësi! Bani qetësi, jo lutem, se kështu që kemi zënë në takullim deri nesër. Jo lutem qetësi, qetësi! Po jo lutem shumë, do me dhe. Po kemi 12 orë që po diskutojmë dhe kemi arritur deri tek neni 24. I lutem shumë. Ju kujtoj që ky ligj ka plot 106 nene. Po lexoj nenin 44. Tërbimi. Në rastet e sfaqjes së tërbimit ose të paraqitjes shenjave të dyshimit të kësaj sëmundjeve, pronarët detyrohen t'i vrasin ose t'i veçojnë kafshët me urdhër të veterinerit. Në mënyrë që të largohet rreziku i përhapjes së sëmundjes në kafshën njerëz, ndalohet thërrja e tyre. Qendë dhe maset për të cilat dyshohet se janë tërbuar, si dhe ato që janë në kontakt të drejt për drejt me ta, vriten. Nëse qenë apo maset kafshojnë njerëz pa shkak, duhet të mbyllen në vende të sigurta dhe të vijnë në mbikëqyrjen e veterinerit bashkisë ose të zonës komunës. Kafshët shtëpiake. Përveç qenit dhe maces për të cilat dyshohet se janë kafshuar nga kafshë tërbuara që kanë rënë kontakt me to, veçohen dhe mbahen në kontrollin e veterinarit, në qoftë se pronari nuk pranon që ato të vriten. Ky kontroll do të zgjasë paku 6 muaj për kuajt dhe gjedhët dhe 3 muaj për derat, dhënë dhe dhitë. Shpenzimet e kryera paguhen nga pronari. Me leje, zoti kryetari i seancës? Keni durim nderuar parlamentar se s'kam mbaruar akoma leximin e. Por nuk e kam fjalën për nanin, për nanon, për nenin, zoti kryetar. Po më shqetson qëndrimi i parlamentarëve këtu në parlament. Prandaj protestoj. Po qetësi, qetësi ju lutem, qetësi. Por nuk e marr vesh për çfarë protestoni ju lutem. Po ka plot 35 minuta që e observoj. Ai po flet. Në një kohë kur populli pret. Faleminderit. Zotni deputet, si mas regulores, zgjohuni. Ju lutem. O ti vare derziu. Dhe shkoj tërë jeta me spionleku. E faleminderit për e jo spionashi. Qetësi, qetësi, u lutem, qetësi. Falë, qetësi. Ne falë. Vazhdojmë me leximin e nenit 24. Në zonat e shpallura me tërbim, pronarët e qenëve detyrohen të kryejnë vaksinimin e tyre si pas udhëzimeve të shërbimit veterinar. Në qytete, ndalohet lëvizja e qenëve të pashoqëruar me prindërit. Më falni. Nga pronarët. Në të kundërt ato kapen dhe eliminohen nga organet e bashkisë. Kufomave të kafshëve të ngordhura nga tërbimi nuk mund të rripet lëkura, por bashkë me lëkurën ngroposen dhe nëse ka mundësi digjen. Kur dihet data e saktë e kafshimit, lejohet thërrja e kafshëve brenda 5 ditëve. Është sa i gjatë pas ka qenë ky neni tërbimit. Me leje, zoti kryetar. Të nderuar koleg, lidhur me këtë nen, pra me tërbimin, grupi në parlamentar, si një trapi vetëm. Qetësi, qetësi. E ke thënë peshqirë. Është ora 2:25 pas mesitatës. Ka bëjë kje, po e dhe bukur shumë këtë trapi vetëm. Si një trupi vetëm, desha të thënë. E në rëvë. Është kundra. Jo kundër përbajtjes e ti, po kundër formës. Më lejoni që ta zbërthej mendimin e mësipërm, më poshtë. Neni 24. Tërbimi. Pra, edhe 24, edhe tërbimi. Në pamje të parë duket sikur nuk ka asnjë lidhje ndërmjet tyre.
Por neve shtrojmë pyetjen. Përse? Pikërisht neni që trajton tërbimin ka numrin 44? I lutem. Pra 44-ën, ditën e shënuar të adheuton socialist, ditën e shënuar të çlirimit të adheuton socialist. Në lutem, qetësi. A e shini pra, se këtu fshihet një qëllim revanshist nga pushtet mbajtit që kanë hartuar të projektiqë? A nuk mund të gjendë një nen tjetër me një numër tjetër? A nuk mund të gjendë për këtë nen një numër tjetër si bie fjala 37 ose 21? Ajo, më falni. Më falni 21-shi, më shka u goja, më falni. Në regull. Por disa numra të tjera, për shembull 72, 86, ç'të themon? Në rregull. Por kjo tregon se qeveria revanshiste, demokratike, e pa, i ka vënë me qëllim neni të tërbimit numrin 44, që të diskreditahej, të diskreditohej lufta nacional shtirimtare. Hapë shkretën gjireve. Me dhe... Udroni, ju lutem, kryetar. Qetësi, qetësi. Kujmet e ke përmendja mëra amani, po qenë ka kjera taj. Ju lutem, zotrin deputet, si pas regulores, mos i ndërhyni. Zotri kryetar, neni të tërbimit t'i hiqet numri 44 dhe t'i vendoset numri 73. Ju faleminderit. Ajo, ju lutem, nasi mënyrë, 73 në nasi mënyrë. Edhe 73, po do mos do se bëni piste numri 4. Zotri kryetar, grupin parlamentar kërkon 25 minuta pushim, që të pozoj, që të pozicionoj, që të propozoj një numër të përshtatshëm për këtë nesër të mërë. Zoti kryetar, të lutem shumë. Zoti kryetar, u belem kjo puna me numërit, të lutem. Me leje, zoti kryetar. Urdhëroni. Të nderuar kolegë, grupi ynë i pavarur, duke mbështetur në logjikën kontemporane dhe në dokumenta ndërkombëtare, si kartë alësik, ajo e Brukselit apo e Parisit, është i mendim që një neni tillë nuk duhet të ekzistoj fare. Pse? Si pas mendimit ton, partia në pushtet duhet të marë masa që qenë, masë, derat, apo kafshët tjera të mos tërbohë. Ndryshe, ne nuk mund të shkojmë të drejtë Europës, a pretendojmë që po ndërtojmë një shtetë të rritë demokratik. Atere, shpun kanë kafshë që tërbojnë, si pas mendimi tonë, kjo tregonë mediokritetin dhe pasësine pushtetarve ta. Kjo është çështja që na prekupon ne. Çështja e substancës adekuate, përmbajtësore dhe jo çështja e formës. Si numrat e neneve etj., ju faleminderit për vëmendjen. Zoti kryetar, të nderuar kolegë. Grupi ynë parlamentar mbështet 100% për raportin. Por njëkohësisht nuk është as pak dakord. Është vërtet që thelbi i çështjes është i rëndësishëm. Por mos harroni faktin se po aq e rëndësishme është edhe forma. Ose me fjalë të tjera lëvozhë. Imaginoni, të nderuar kolegë, për një moment një shegë që serviret në tregë, palë boshë. Ose me pak fjallë nukë. A nuk t'ingëllon, si të suash, në një farë mënyrë si pornografi? Me një fjallë që t'jemi të saktë, ne si grupë parlamentar propozojmë që përmbajtja e nenit të ndryshojë. Ndërsa numëri 24 të mos lëpë. Por njëkohësisht, ngulim këmbë me të madhë, që numri 24 të lëviz, nërsa përmbajtja të mos ndryshë. I falem. Ku? Ajde, mere i veshtë. Kje e beri lem shterë kjo puna. Për zoti të e marrë veshtë më kolaj. Me leje zoti kretar. Teknika? Vetë, dijoni këtu, vetëm një minutë kohë kini ju i lutëm, si mas regulores. E di, me kemë të qartë. Të nderuar kolegi, nderuar zotë kretar kjerën e sala, për nën të tërbimi
ne kemi mendim të ndryshëm. Një minut kaloj. Të lutem zot sekretar. Kaloj, nuk është e vërtetë. Ja shikojmë kemi orën në dorë. Perlin 84 me një fjalë të tërbimi duhet të ekzistoj me ligji. Sepse pa ndalimi të tërbimi që të kafshoj nuk mund të ketë qetësia të kafshat e tjera. Prandaj tërbimi të anullojmë. E përkale binderit. Tani, zotë kretar të plësoj një minuta. Tjetër. Zotë kretar, kjo punu belemsh. Jo 24...